është zhvilluar java e 13 e kategorisë superiore ku ka pasur disa rezultate deri diku të papritura. Tirana është mundur sërish dhe këtë herë në Lushnje, përballë vendasve të udhëhequr nga Banu, në rezultatin 2-1. Canka është bllokoi ndeshjen me një goditje rreth 30 metra, por sigurisht për këtë gol kontribui dhe vendosja e gabuar e portierit të Tiranës, i cili po me të njëjtin gabim në minutën e 40 posoi një tjetër gol në distancë me autor Mihanin. Gjithsesi, Bardhe Blut arritën të reagonin shpejt pas golit të dytë, duke ngushtuar diferencën me një super gol të Pashajit, por vetëm kaq. Edhe pse në pjesën e dytë Lushnja ishte me 10 lojtarë, Tirana nuk i shpëtoi dot humbjes që e lë sërish në vendin e fundit. Ndërkohë 2-1 ka fituar dhe Kastrioti, i cili rrezikoi të mos shkonte dot më larg se barazimi 1-1 me Ballqiotët, por mbrojtësi Alan Sheta, ku kishin mbetur rreth 2 minuta nga vërshëllima përfundimtare, shënoi edhe golin e dytë, duke i dhënë fitoren Kastriotit. Bernard Berisha i dha fitoren e çmuar skuadrës së tij Besës ndaj Teutës. Avantazhi nga aerogoli i kosovarit shënuar në minutën e 57 mbeti i pandryshuar deri në fund të lojës në Niko Dovana. Aty ku derbi i fshinjeve dhuroi mjaft emocione, luftë të fortë sportive e antagonizëm të lartë. Në këtë pjesë të dytë, Osmani humbi edhe një 90 metrash që u akordua Teutës, duke humbur njëkohësisht dhe shansin më të mirë për të mos dalë pa pikë në këtë ndeshje që luanin në shtëpinë e tyre.